eksponente të rëndësishëm të kësaj majorance. Sa është lëkundur majoranca kohët e fundit nga gjithë këto urdhër arreste, nga gjithë këto skandale që spaku po nxjerrë në dritë lidhur me të, dhe vetë kryeminist Rama ndodhet në një situatë vështirë tani që flasim? Jo, unë besoj që kryeministri nuk ndodhet në një situatë vështirë politike, patjetër që imazhi i majorancës është dëmtuar, sepse po të shohësh vetëm muajin e fundit janë arrestuar që nga kryebashkiaku i Marës, drejtori i rrugëve, disa drejtorë bashki. Pra vetëm për 3 javë, një muaj po të bësh listën e zyrtarëve të arrestuar, patjetër që flet për atë që është realiteti, që ne jetojmë në një vend të korruptuar, kemi thënë disa herë, ne jetojmë në një vend nga më të korruptuarit në Europë, dhe nëse jemi vend i korruptuar, nuk është për, po themi, funksionarët nivelit 3, por është për shkak të drejtuesve të politikës dhe drejtuesve të institucioneve. Dhe pse kjo nuk e vika në vështirësi Rama? Unë besoj që, unë besoj që imazhin e ka goditur, imazhin politik, po themi, të Ramës dhe të majorancës, po pastaj, se si do të ndikoj në rezultat, në raport me zgjedhjet, historia ka treguar që jo gjithmonë skandalet që përfshijnë një majorancë ndikojnë në të kurjen elektorale të saj. Pra, çfarë do ndikonte? Më shumë një skandal, më shumë se sa këto që kemi dëgjuar. Unë besoj që në rezultatet e zgjedhjeve ndikon alternativa që ti paraqet. Dhe në këtë pikë unë shoh shumë që opozita ka detyra të mëdha përpara, ka hapa që duhet ndërmarrë për të reformuar veten, për të paraqitur një po themi njerëz të rinj, të cilët kanë besueshmëri në publik, pra nuk mjafton që një majorancë të goditet nga skandalet dhe opozita të mendojë nga ajo që kërkohet, kjo opozitë është ende larg, është ende larg, sepse unë nuk shoh që opozita, pavarësisht disa tentativave sporadike, të ofrojë, si thuash, një vizion të ri dhe mbi gjitha njerëz të rinj. Në përgjithësi kemi në drejtim të opozitës, kemi ata njerëz që kanë humbur 5 ose 6 zgjedhjet e fundit, qoftë parlamentare, qoftë pushtetit vendor. Çfarë dua të them, që skandalet jo gjithmonë ndikojnë. Mjafton të shihni fjala vjen skandalet e mëhershme të qeverisë Rama, dhe ajo ka thelluar, paradoksalisht e ka thelluar rezultatin e saj në zgjedhjet e vjetshme të pushtetit vendor. Partia Socialiste, pavarësisht disa skandaleve, aferës inceneratorëve, fjala vjen, ajo mori 90% të bashkisë. Dhe nuk po shtyhen tani më herët, kur Partia Demokratike ishte në opozit, ndodhi fjala 21 janari që u vran 4 vetë në bulevard, dhe vetëm disa muaj më vonë Partia Demokratike fitoi bashkinë e Tiranës, por po marr një shembull më të freskët. Dje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nisi gjyqi historik ndaj ish presidentit Donald Trump. Quhet gjyqi historik sepse për herë të parë në historinë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës kemi një akuzë penale ndaj ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai ka një mal me akuza mbi vete, akuzohet që i ka dhënë $130,000 një prostitute me cilët ka pasur pornostari, në radhë për qenë më të saktë, falenderoj për saktësimin, para zgjedhjeve në vitin 2016, pra para zgjedhjeve kur ai u zgjodh president më herë parë. Dhe pavarësisht se ai ishte goditur nga ky skandal, ne kemi një analogji nëse mund bëjmë rastin e drejtuesit të opozitës në Shqipëri. Dhe pavarësisht se Trump, njësoj si Berisha, thotë që un po goditem politikisht, është një skem politike ndaj meje, ndryshimi është që Trump shkon në sallën e gjyqit dhe i është bindur në një farë mënyrë institucioneve dhe sistemit, kurse Berisha vendosi të zgjedh rrugën e arrestit të shtëpisë, duke mos zbatuar, po themi, masën detyrim paraqitje, e cila për mua ishte një gafë politike. Çe interpretoj pastaj se i referohem gjyqit dhe duhet kalon të çështën parlament. Patjetër, kjo është çështje e gjerë disa. Nuk po hym interpretime teknike, por ajo që dua të them është pavarësisht se ai ishte akuzuar nga prokuroria, nga departamenti i drejtësisë, në çdo, po themi, sondazh që është sot, që zhvillohet sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Donald Trump del kandidati kryesor, pra del më lart nga pikpamja elektorale, me mbështetje më të madhe, më shumë se sa presidenti Biden. Pra ajo që po them është, nuk mjafton që një person të goditet nga një skandal dhe ai të rrëzohet poshtë, por duhet që ai që ka përballë, pra tjetër, ti që pretendon të kesh një alternativë, ti duhet të jesh i besueshëm në syt e publikut. Dhe prandaj unë them që pavarësisht se është goditur imazhi i qeverisë dhe i majorancës nga këto skandalet e fundit, por edhe ato më herët, kjo nuk është garanci që opozita do të vijë pushtet në vitin 2025. Madje të besosh që kjo të ndodhë vetëm se majorancës është goditur nga skandalet, tregon që atëherë nuk e kuptuar asgjë nga gabimet që ke bërë në zgjedhjet e kaluara. El, për ta mbyllur një koment të shkurtër lidhur me qëndrimin që u mbajt në parlament për mandatin e zonjës Gjaxhka, çfarë ndodhi? Pse nuk dorëzua gjykatës kushtetuese?